Përshëndetje zemrat e bukura, mirë se erdhet në një mini vlog. Ju kam bërë një mini vlog sepse kam marrë, do me thënë, këtë teknotropin që shqot këtu për pjesën që do bëhet pjesa e televizorit më e veçantë, jo se do të bëj wow, kush e di se çfarë, që e kam lënë këtu kutijat, pra kam shku, i zgjodha, kam lënë një orë ca atje, edhe i mora. Tani, me që 2-3 nga ju më kanë kërku edhe kremin edhe vajin, do me thënë, jo vajin për nxirje, se kremin e nxora unë tani, por do t'ju tregoj edhe një krem, pra edhe vajin. Por, rastisht, po shikoja, do me thënë, tek video, jo video e fundit, jo vlogu i fundit, por i para fundit, mi ishte fiksuar që unë ju a kisha treguar. Unë kam bërë solarium, që ta dini, kam bërë, po shumë pak seanca, jo se kam bërë një solarium, duke qenë që bashkë me një mikeshën time, për të marrë një paketë mirë, menduam që t'ishin 2 vetë. Plus që unë dalë dhe shpesh në balkon, me pantallon shkurtra, me bluze, dalë, ri, edhe më ka dielli më përsollon, në me thënë, edhe në terracë të shtëpisë, po më tepër kam nejtë në balkon, edhe jam nxirë, por ka të bëjë solarium. Unë, lëkura ime, është një lëkurë që merr shumë shpejt ngjyrë. Këto janë ato kutijat që do bëhet teknotropia dhe këtu dua t'ju tregoj se na urzu. Ky është vaj, ky që është dark pinning oil, pra është me karrot. Është me vitaminën E dhe me besoni, është super i mirë, mund ta gjeni në supermarket, nuk e di për vendet të shtetet e tjera ku mund gjeni, po besoj në supermarket duhet jetë. Por në Greqi, Sklaveniti ka shumë nga këto, mund të kenë edhe të supermarketet e tjera, po më tepër ai mban nga këto. Është nish edhe ky kremi. Këtë kremin e kam marrë në solarium. Ja ku ma ka shkruajtur dhe me emër, do me thënë e kam blerë në solarium direkt dhe është super një kombinim i mrekullueshëm i të dyjave, por që nuk është vetëm për solarium, është edhe për jashtë në diell, do me thënë në plazh. Prandaj edhe e kam marrë, ky më ka nxirr shumë bashkë me vajin. Edhe doja të thoja që me vajin që ju tregova, pra me këtë, unë e kam përdor edhe në dimër. Me thënë, nëse e përdorni gjatë dimrit, po shikoni gjatë dimrit, unë nuk është që kam qenë shumë e bardhë. Tani do thoni shumica nga ju, solarium është i keq, është ashtu, është kështu. Unë i kam marrë masat, okay. Janë, do me thënë, te ky solarium që mi qenë tani janë makineri moderne, tani nuk po them që janë të mira, okay. Por përderisa i nxjerrin prodhon në Zvicër, mos kujtoni se nuk i vejnë në punë, patjetër që i vejnë në punë, po quhet se ti punë e zezë. Edhe këtu flitet që do t'i heqi, tani nuk e di, shikojmë, është hera e dytë që e bëj. Por më besoni, nuk është që unë e pëlqej solarium. Për t'i bërë edhe qefin shoqes time, edhe kemi shku bashkë. Megjithëse ajo punon shumë orë, edhe nuk është se shkon shpesh në plazh, shumë e bardhë. Prandaj, me shumë kujdes për veten time, t'ju a them sinqerisht, shumë kujdes, me shumë kremra trupi që janë shumë mbrojtës. Kremra trupi janë kremat e bebeve që përdorun, që s'kan kimikate. Unë nuk përdor krema trupi shumë me aromat forta, unë përdor kremra trupi që s'kan aromë fare, ose janë për bebe. Ashtu i kam pas përdor gocave, edhe vetë, edhe kemi lëkurën shumë të butë. Pavarësisht se më shikoni me vija rrudha, unë nuk kam bërë botox, nuk kam bërë as filler, unë jam natyrale. Megjithse e kam menduar shumë herë, do me thënë, për të bërë. Shikoj pjesën më të madhe të vlogereve, influencerve që kanë bërë botox 100%, do me thënë. Unë si parukjeri që jam, ndoshta dhe seminarët kanë ndihmuar shumë, i dalloj jashtëzakonisht shumë mirë kush ka bërë ndërhyrje në lëkurë. Nuk jam kundra, absolutisht, ndoshta është sepse bëj video dhe do dukemi më bukur. Por botoxin jam jo. Tani nuk e di do ketë në gjë tjetër përveç se hyaluranikut e tjerë, por që e kemi menduar bashkë me mikeshën time, me atë që bëj solarium, edhe nuk e di, them që të bëj apo mos bëj. Tani do më thoni juve të bëj botox, filler ose hyaluranik. Më shkruani në komente të bëj apo mos bëj botox. Se vetë nuk e kam shumë dëshirë. Fatmiri jo. Dihet, po na u prish mendja, pse jo. Ditën e dieshme kam sistemu disa rrobe, pak, kam bërë pak pasime të lehta, kështu që po ju a servir këtu në mini vlog. Sot është e njëjtë dhe unë sot kam bërë hapjen e videos, prandaj doja që të bëj këtë mini vlogun, me qenë se ju që më keni shkruar nuk keni Instagram,
Atëherë thash t'ju a tregoj këtu. Kështu që shihemi në vlogun tjetër. Bye bye.